Shiko, neve nuk i kemi problem shitjet. Shitjet janë shumë rregull, produkti im është shumë i mirë. Klientët e pëlqejnë, neve kemi kontrek dhe kemi klientë zinxhir. Nuk kemi nevojë as për marketing, as për shitje, sepse produkti im shitet vetë. Gjithë problemi që kam është që klientët nuk më paguajnë. Unë kam klientë që më marrin shumë mall, kanë gërxha lekë të parë këtuara nga klientët edhe ky është vërtet problemi që unë kam në biznes. Nuk dua të rris shitjet, nuk dua të rris stafin, por dua vetëm që klientët e mi të më paguajnë. Sepse të gjithë janë me borxhe, me borxhe, me borxhe, ka disa që janë me vite borxhe dhe nuk më paguajnë. Madje mi që s'më paguajnë, pas nuk vinë më të blenë tek mua, se kanë hallë se do të paguajnë ato që kanë pa paguar. Nëse ky është problemi yt, atëherë më shkruaj, dhe bashk mund të diskutojmë për mënyrën se si mund ta zgjidhësh këtë problem. E rëndësishme është që ky të jetë problemi jot kryesor. Nëse ky është problemi jot kryesor tani në këto momente, atëherë lër një takim, na shkruaj dhe neve do të zhvillojmë bashkë një telefonat, call bashk dhe mund të diskutojmë për mënyrën se si zgjidhet ky problem. Të pres.